Zbardhet misteri i pajisjes që izraeliti Yoram Frig mbante me vete në aeroportin e Rinasit. Kjo pajisje nuk shërbente për të përgjuar, por për të zbuluar çimkat apo përgjuesit. Pajisja ishte një lloj detektori që kur kapte përgjuesit jepte sinjal dhe zbulonte vetëm nëse kishte çimka dhe nuk përdorej për asnjë rast për të përgjuar. Ndërkohë Yoram Frig ishte një detektiv privat i cili ka ardhur në Shqipëri bashkë me këtë pajisje për të punuar për një biznesmen shqiptar, ku do të kontrollonte zyrat dhe makinat e këtij biznesmeni për të parë nëse kishte përgjues ose jo. Në dëshminë që ka dhënë përpara prokurorit dhe policisë, Yoram Frig është shprehur se punon për një biznesmen shqiptar dhe nuk ka ardhur për arsye përgjimi. Punoi për një biznesmen shqiptar, i kontrollova zyrat dhe makinat, pasi ai dyshonte se kishte përgjues, mësohet të jetë shprehur detektivi izraelit. Frig i ofroi shërbimet e tij biznesmenit shqiptar për zbulimin e çimkave që ky i fundit dyshonte se ja kishte vendosur prokuroria, e cila e ka nën hetim. Menjëherë sapo është kuptuar se për çfarë lloj pajisjesh bëhet fjalë, prokurori ka vendosur ta lërë të lirë detektivin nga Izraeli, por i ka mbajtur pasaportën e tij. Sipas të dhënave që siguron në Report TV, pasaporta do t'i rikthehet pas përfundimit të hetimeve. Izraeliti nuk mund të dalë jashtë Shqipërisë dhe është i detyruar të qëndrojë më tej në shtetin ton deri në përfundim të hetimeve. Pajisja elektronike që mbante me vete Frig është e tipit Omni Spectral Correlator, që prodhohet në Amerikë, siç mund ta shikoni edhe nga këto pamje. Ajo kushton rreth $20,000, ndërsa Yoram Frig është një hetues privat me dy zyra, një në Tel Aviv dhe një në Kipro. Misteri i vetëm që mbetet tani është se për cilin biznesmen shqiptar ka punuar izraeliti Frig. Sipas burimeve nga policia, detektivi izraelit ka qenë 4 herë në Shqipëri dhe ende nuk dihet nëse i ka shërbyer vetëm një biznesmeni apo edhe të tjerëve. Ndërkohë, të njëjtat burime than për Report TV se edhe dy biznesmen izraelit kanë takuar të njëjtin biznesmen shqiptar që ka takuar edhe detektivi nga Izraeli. Yoram Frig u ndalua ditën e premte nga policia dhe me urdhër të prokurorisë u ju bllokua pajisja që zbulon çimkat, ndërkohë që izraeliti u mbajt në polici për 24 orë. Pajisja u bllokua në momentin që detektivi po largohej nga Shqipëria. Tani, prokuroria po punon për të verifikuar deklaratën e izraelitit dhe ende nuk dihet nëse ndaj tij do të ngrihet akuzë.